Timi, faleminderit që më futët në këtë transmetim. Me thënë të drejtën, më keni gjetur në për rrugët e Hamburgut. Ku ka më bukur se kaqe një nga? Takimi të ishte ndryshe komunikimin. Anil, më tregoj pak si është atmosfera në Hamburg, krahasuar me Dortmundin. Me sa kam parë unë, Timi, atmosfera ka filluar që nga dita e djeshme, në për rrugët e Hamburgut kam parë shumë tifozë shqiptarë, vazhdojnë edhe sot, gjatë gjithë kohës, me flamuj, shumë prej tyre e kanë shijuar edhe me shoqërinë edhe të kroatëve, po, bashkë e festuar. Në fakt e kanë kthyer në një lloj feste, ndoshta edhe si një lloj tradite që u nis që nga Düsseldorfi kur tifozët italian dhe shqiptar festonin së bashku. Nga Dortmundi. Nga Dortmundi. Atë u festuan bashkë apo jo? Në jo në Düsseldorf, në Düsseldorf do jemi të anën tjetër apo jo? Mos gaboj. Ti thënë, edhe njëherë pyetje. Jo, nga që the nga Anila the nga tradita e krijuar në Düsseldorf, tifozët u mblodhën në Düsseldorf apo në Dortmund? Në Dortmund, më falni. Okej, s'ka problem. Se tashmë kemi të ngatruar. Sot do të ketë, sot do të ketë një organizim prap edhe këtu në Hamburg, në fan zone. Ku do të jenë edhe shqiptarët edhe kroatët, madje mbas dite me sa kemi marrë vesh dhe pjesa më e madhe po organizohen të gjithë për të parë një ndeshje të tifozërisë shqiptare dhe të tifozërisë kroate diku nga ora 7:30 në fan zonin e krijuar në Hamburg. Ndërsa nesër do të jetë dita e madhe e festimeve që do të hapen që në orën 9:00. Këto po flas janë të gjitha organizimet të tifozëve të dy palëve që janë duke zhvilluar këtu në qytet. Në përgjithësi është qytet shumë më i madh dhe grupet e tifozëve shqiptar dhe kroat janë shpërndar me flamuj gjithandej. Ndoshta në këtë moment u sapo zbrita nga autobusi. Okay, nuk ka problem, Anil. Ka vetëm problem vogël kamera që besoj do rregullohet më një herë, sepse pati është vendosur vertikalisht. Anila, besoj do rregullohet diçka, do kem sërish kolegen Anila Basha, gazetare këtë herë në cilësinë anëtare të Komitetit Ekzekutiv të Federatës Shqiptare të Futbollit, e cila sapo ka zbritur në qendër të Hamburgut, ku po nasi edhe pamjet të atmosferës atje. Është një gjë e bukur sepse shqiptarët dhe kroatët janë bërë bashkë, nuk kanë pasur asnjëherë përplasje me njëri tjetrin, si dy kombe që nuk kemi asnjë histori të prapambetur dhe asnjë çështje të hapur mes nesh. Madje jemi shumë mirë me njëri tjetrin. Situata duket shumë e qetë dhe shumë e bukur aty në Hamburg. Anila pash, po e kemi sërish Anila. Anila, jemi sërish bashk. Duke u ndalur tek përgatitjet, po. Po thoya pra kjo është një gjë që është e gjithë e tifozëve, po fanzonat janë të ndara, si janë fanzonat apo janë bashk? Sepse në Dortmund i kishim të ndara. Anil, më dëgjon? Anila, më dëgjon? Nuk dhe regjia, më bërë një shenjë nëse më dëgjon kolega Anila Basha. Më dëgjon? Oke, lidhemi sërish me Hamburgun, me kolega Anila Basha, të cilën shpresoj e kam këtë herë. Anila, nuk e di, më dëgjon? Gjithçka është mirë tani? Nuk e di nëse më shikoni. Të shikoj, Anila, jemi shumë okej, të shohim shumë okej, jemi shumë okej. Atëherë, Anil, po thonim për atmosferën, pra ti the që është qytet më i madh Hamburgu se Dortmundi, tifozët janë shpërndar, po fanzonat janë përbashkët apo janë të ndara kroatët dhe shqiptarët? Janë të ndara, sigurisht, por që kanë edhe pik takimi të përbashkëta me tyre, me se kam informacion. Sepse edhe njoftimet që përna vinë edhe në përmjet aplikacioneve që ka krijuar UEFA për organizimin e tifozave janë të veçanta, si për kroatët, ashtu edhe për shqiptarët. Gjithsesi, atmosfera duket shumë festive. Do me thënë dhe unë më shumë e kam thënë, kam parë shumë shqiptarë, shumë miqë, më shumë gjëndën tashmë në Gjermani se sa mund të gjeni në përrukët e Tiranës. Kjo është e vërtet, Anila, edhe e vuem dhe ne për gjithë urftuarit për në studio. Anila, duhet ndalim pak të gjëndja e kontarës, tashmë në flitë në sitësine antarës Komitetit Ekzekutiv Federatës. Si është gjëndja e lojtarve, e djemve tanë, pas umbes me Italinë, si kanë reaguar ata gjëndja tyre emocionale, por dhe fizike, si është? Unë nuk kam qëndruar, nuk jam në kampin bazë, ku është vendosur kombëtarja, por gjithsesi kemi komunikim me zyrën e shtypit, por edhe me kolegët e tjerë që janë aty. Gjendja duket përgjithsisht shumë e mirë dhe stafi në vetvete ka pasur
atë entuziasmin e zakonshëm të pjesëmarrjes në një kompeticion të përmasave të tilla. Duhet të thënë se ditën e sotme do të vinë këtu, pra do të vinë në Hamburg. Më dëgjoni? Po, Anile, të dëgjojmë shumë mirë, po. Do të vinë këtu në Hamburg për të qenë më afër stadiumit dhe për të vazhduar përgatitjet për ndeshjen e nesërme në orën 15:00. Padyshim, humbja është humbje, por gjithsesi sikurse janë shprehur edhe vetë lojtarët apo edhe vetë të gjithë njerëzit apo personalitetet që shoqërojnë apo stafet që shoqërojnë ekipin kombëtar, atmosfera duket pozitive. Të shpresojmë shumë që në këtë ndeshje të kemi një rezultat pozitiv, pavarësisht me sa kuptoj unë dhe me sa e shoh, duket që spektakli në tribuna sërish do të jetë i garantuar.